Ne shpesher dëgjojmë për anën e errët të modelingut. Je ndeshur ti në ndonjë moment me këtë anë të errët? Po, jam e kam kaluar në Istanbul. Kam qenë 3 muaj në Istanbul, isha në një agjenci, fillim çdo gjë që po fol, çdo gjë që kisha kontratat thonin që do jetë kështu. Ndërkohë un kisha në ditë ose tham në javë 7-8 casting, që këto do të kisha në ditë. Po kjo agjenci ishte fokusuar vetëm tek femrat dhe ky nuk mjete shumë përgjegjësi sepse un kisha shpintime në Istanbul. Ato modelet që shoku që njoha ishin gjithë depresiv, gjithë të mërzitur, s'e kuptoja pse. Derisa pa që okay, ato jetoshin në një dhomë, ndashin gjithë krevatin bashkë dhe pakushin $700 në muaj. Kurse un pakushe 450 euro për një dhomë me kuzhinë. Pra dhe ç'a ndodhte? Gjithë shumë punë që ishin për mua, vajepte atyre sepse ato do të pakushin qeran. Kurse un nuk i dija këtë gjëra, e tham këtë sepse kam takuar më kërkon për një videoklip, një këngëtare shumë e njohur, më duket ishte nga Maroko ose nga Tunizia, nuk e majmen më. Dhe kur e taku menaxherin në rrugë, rastësi, dhe tha, e taku mamë, kur do bëhet videoklipi, se pyetëm, se ai na tha do jeni dhe ju, dhe më tha që, o, ju s'kishit kohë. Aty pastaj kuptuam që ndrova agjencin pastaj. Kjo, aty nuk kam qenë mirë, seriosisht, e prisja më shumë dhe 4 javë kanë qenë shumë të vështira. Se do paguaj qiranë, do bëhet, s'kisha as i punë, 4 javë as i punë s'kam pas. Sa kam ndryshu agjensin, sepse unë kërkova, nuk është se thash, oke, do pesh, kërkova, bëra njohje, unë njoha me shumë menaxher në atë kohë dhe arrita të shkoj një agjensi tjetër dhe atë ditë kam pas 8 casting, 8 opcion, 4 punë. Në një ditë, thash, që pas këm bo 4 javë.